Pandemia e koronavirusit shtoi problematikat shëndetësore në popullat, kryesisht nga sëmundjet e mushkrive. Krahas shqetësimeve post-Covid që vijojnë tek personat që e kaluan rënd sëmundjen, pneumologët po konstatojnë rritje të rasteve me kancer të mushkrive dhe me tuberkuloz. 440 raste rezultojnë të prekur nga tuberkulozi pas fazës akute të pandemisë. Mjekët thonë se mes pacientëve ka edhe mosha të reja. Tuberkulozi normalisht është në moshat e mesme, por neve kemi hasur tuberkuloz dhe në moshat të reja. Nuk duhet asnjëherë të neglizhojmë një koll të zgjatur. Nuk duhet asnjëherë të neglizhojmë një gjendje e cila normalisht mund të ngatrohet me një gjendje gripale, por që vazhdon për një kohë shumë të gjatë. Pra me rënje në peshë, me ullje të oreksit, me një temperaturë subfebrile, pastaj fillojnë simptomat respiratore, të cilat normalisht janë kolla, është vështërsia në frymarrje, është kolla me gëlbaz her pas here, me rema gjaku. Por ndryshe nga tuberkulozi që është një sëmundje shërueshme, 800 raste të reja janë diagnostikuar me kancer të mushkrive, i dyti më i përhapur tek meshkujt, pas atij të pankreasit. Vitet e fundit, thonë mjekët, ky kancer po prek dhe femrat, edhe për shkak të duhanpirjes. Se vesi i duhanpirjes për shqiptarët është shumë i përhapur, por kjo jo më vetëm për seksin mashkull, por edhe për seksin femër, dhe kjo është gjëja kryesore që normalisht është evidente për kancerin pulmonar. Me kalimin e emergjencës shëndetësore nga pandemia, janë ulur shtrimet në klinikën post-Covid, ku aktualisht po marrin shërbim vetëm 5 pacient. Ish Covid-2, spitali Shefqet Ndroqi, tashmi ish kthyer normalitetit të ti në trajtimin dhe kurimin e sëmundjeve të mushkrive.